Një person ka humbur jetën dhe 21 të tjerë janë plagosur gjatë një sherri masiv në kryeqytetin e Kosovës. Ngjarja ka ndodhur gjatë orëve të natës në një prej lokaleve më të njohura në Prishtinë. Sipas policisë, dy grupe të rinjsh janë përfshirë në një përplasje fizike, e cila më pas ka degraduar në përdorimin e armëve të zjarrit. Sipas ujë plagëve të marra nga të shtënat, ka humbur jetën Kastrioti Ramadani, 37 vjeç. Policia thot se viktima ka ndëruar jetë në spital. Mes 21 të plagosurve, 14 prej tyre janë gra. Disa prej tyre janë dëmtuar me sende të forta gjatë përplasjes. Drejtori i klinikës emergjente Nasser Syla tha për mediat se në urgjencë janë paraqitur 17 persona, 7 prej të cilëve të plagosur lehtë me armë zjarri, ndërsa 10 të tjerë kanë pasur dëmtime nga sende të forta. Policia ka shpallur në kërkim 4 personat, të cilët dyshohet se ishin pjesë e grupit që nisi përplasjen fizike dhe përdorën armët.